الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد فلندرويم الله من الصلوات والشهادات الثلامة يدرويم تداشة الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم فمين يسبي شعوة تيدة جيتها تاسلة يكينا الروب نتيجة لنتيجة أجنب وزرت الأول موي شبان بشكو أفروات مكبرفندو Djal metën edhe sot djal, inshallah, të dalmi edhe agjirush. Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka bo këtë muaj, që këtë muaj i begatshëm, muaj i faljes, muaj i afrimit. Edhe me të zinë, do shta dikush po e prit mua futi muaj. Sa njëri i smuti cili ka shpres që ti e në këtë muaj në Ramazanit edhe të ndërroj jetë. Sa plak i cili është shpi në moshë dhe ju ka lishtu trupi edhe ju ka lishtu kucit, thët mu kun të mri edhe që këtë muaj të Ramazanit edhe Ramazantes, duke qenë agjërushë. Sa njeri i cili është në luft me nëzi e prit me arti muaj të që të brikna, edhe se filin këtë dunja i ftarin botën tjetër, sa njeri ka që e prit me plot gëzim këtë muaj. Mirë po, sa njeri sot ka që mjerë të që po vja Ramazani, mjerë që po vja Ramazani që une që shme pononi nushë, mjerë që po vja Ramazani që shme nisu në këtë Ramazan e me qitë në skejt, e ti në vetë në shumë nushë në gjokësin e ti, edhe të tune që shka mundësi unë me qitë në skejt këtë muaj. Allah subhanu më dare e ka po këtë muaj për neve, edhe që kjetë shërim, që kjetë imshishëm, që kjetë falje, që kjetë i letë, jo i zëshëm, Allah subhanu më talë, ku pas në kishpo, heç këtë muaj. Mirë po, kush në shtim këto trilime, kush në shtim të mashtrime në përlogjime tonë, djallë më kërë. Ne e si cili donë në me ngobë barku në si që i kina ngobë zëherë. Jo, Allah subhanu më talë, atë se ki muaj u shilit. Si që dhe njeri, i cili e ka vendosë, barra muaj të Ramazani, me agjeru këtë muaj, edhe këtë logik duhë është që mbjellë shkokës
Mirë po të është pregaditër. Shish pregaditësh. Po jesim ditë a ditë. Kanë merë edhe 14 ditë. Kanë merë edhe 13 ditë. Dite për dite, lutë Allahu që Allahu të forcoj. Dite për dite, lutë Allahu që Allahu të japë e jetë amë rishkët muaj. Dite për dite, lutë Allahu subhanu më tala që Allahu të mundsoj që ti me dhe njerë në këtë muaj nuk e qenë anjerushum që i ftarit ti me bo. Kur të ishë në qëndet. E lusëm Allahu subhanu më tala. Që Allahu ti bashkon të gjithë njerëzit, ti bën të gjithë të jenë një fjalës, e lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu na falë mëkatet tona, na pranon me veprat tona, edhe të na shpëlojë me më të mirë shpëtimin e xhenetit firdaus. Faqulu qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fa